Fshati Prekali i komunës Temale është ndalese radhës e policisë në luftën kundër mbjelljes së bimëve narkotike në qarkun e Shkodrës. Në ditën e 7 të ti, operacioni do të zhvillohet në zonat të largëta nga qëndrat e banuara dhe në teren të vështirë malor. Në mbështetje të forcave policore operuese për identifikimin dhe azgjësimin e bimëve narkotike, do të jenë edhe dy grupe të repartit special RNEA, të cilët do të sigurojnë zonën e operimit. Në këtë ditë operacionit janë angazhuar 125 forca policore operuese, 20 automjete si dhe 3 skafe. Forcat e policisë deri më sot kanë arrestuar 3 persona, 2 prej të cilëve akuzohen se kanë kundërshtuar me armë forcat e rendit dhe kanë qëlluar ndaj helikopterit. Së fundi në pranga të është vendosur Fatmir Shpati. Fatmir Zef Shpati, 25 vjeç. Dyshohet si autori i organizimit të sulmit ku goditën me armë zjarri helikopteri ushtrisë dhe i policisë së shtetit. Gabrimtaria deri në tani shme hedimore ka rezultuar se ky shtetas është kultivues i disa parcelave me bimë narkotike në zonën e fshatit Pult të azësuar nga Anajon. Më herët është arrestuar edhe 19 vjeçari Paldushku banues në fshatin Pult, i cili është pjesëtar i grupit të zjarrit, si dhe kryeplaku i fshatit Pult Gjombungu, 52 vjeç. Në fshatrat e komunës Pult janë azgjësuar 23.052 bimë të dyshuar kanabis sativa, si dhe 3 armë luftarake, 4 kg boçe marijuanë.